Shkojmë në këto momente drejt për drejt me ministren Balluku, inspekton punimet për ndërtimin e aeroportit të ndërkombëtar të Vlorës. Si ndjeket? Cili akomodon dhe ushtime transoqeanike, katëreja definohet edhe për shkak të gjithë manualit e emergjencave, pra mënyrës të ndërhyrjes që kemi gjatë një emergjence në aeroport. Dhe nga ana tjetër nuk ka rënë themi se kjo është një pistë rreth 3.2 kilometra, pra duke e renditur një nga aeroportet më të mëdha në Ballkan. Në momentin që ne jemi sot këtu, unë shikoj që ka një turist mirë nga hera e fundit që ne kemi shën, përsa i përket ndërtesave që janë në progres në këto momente. Kemi terminalin, i cili është... Terminali është kamaruar në 30% të volumit të punimeve. Me gjithë të terminali është dhe një ndërtim në konstruksion i lehtë, që unë besoj që do tjetë shumë shpejt pas taj e curia, pra nga momenti që hidhen pilotat, nga momenti që është bërë gjithë të baza e ti për të mbyllur, pra me gjithë konstruksionin e le do jetë më thjesht. Shikojmë në fund, pra shikojmë kullën. Praktikisht kjo që shikohet, është shohet dhe me një proces koordinimi midis palëve, pra aktualisht drejtoria e aviacionit civil, aeroporti, doganët dhe policia kanë filluar punën për përcaktimin e kërkesave, vendeve ku do alokohen, për me qëllim kalkulimin e llogaritjes së stafit të nevojshëm. Punimet po ecin shumë mirë. Pjesa e taxiway-t ka mbaruar gati 67% të punimeve. Pista që është e gjatë, voluminoze, është në 55% të punimeve të përfunduara. Po që është dhe pjesa më e pra gërmimi dhe kryimi i trupit është pjesa më e vështirë. Më e vështirë, kjo është zemra e aeroportit. Pjesa tjetër pra do jetë shumë më e thjeshtë. Kemi hequr pjesën më të rëndësishme apo jo balon. Dhe perimetri gjithashtu është totalisht i mbyllur. Është i mbyllur. Stresat asfaltike. Pra shkojnë në një kohë shumë më të shpejtë, realizojnë shumë më të shpejtë, stresat asfaltike që përbëjnë sasi të madhe. Pra. Në shtator fillojmë shtrimin e pistës, kështu që 55% deri në shtator është mjaftueshëm që ne ta bëjmë gati për kaluar në fazën e shtrimit me asfalt të pistës, vend qendrimit edhe të rrugëve ligjore. E shikoni infrastruktura që fazën e parë është mjaftueshëm e gjerë për të akomoduar pavonesa dhe kapacitetet në rritje. Kulla kontrolli po ngrihet, ndërkohë al kontrolli ka filluar punën për dizenjimin e hapësirës dhe zhvillimin e procedurave. Siç dihet, është rekrutuar stafi, është trajnuar stafi dhe po prokurojnë të gjithë pajisjet e nevojshme për sigurinë e shërbimit të këtij aeroporti më kohë. Shumë mirë, kalderi i kullës duket më i avancuar në këtë moment. Ndërtesa pas kullës janë zero fikse, ku kemi kullën, administratën, dhoma teknike dhe terminale. Okej, qartë. Pra ky është gjithë korpusi i le të themi operimeve këtu ku jemi. Tu puna është shumë intensitet sepse al kontrolli kërkon minimalisht 4 muaj, 5 muaj kon avans nëse do pajisjet e vetë testoj. Prandaj ka prioritet në këtë moment për ndërtimin dhe përfundimin dhe dorëzimin i kullës kontrolli trafikut aeror. Ndërkohë, aeroporti ka filluar me procesin e prokurimit të pajisjeve. Me qeshor fillon procesi i rekrutimit të stafit për të futur në trajnim. Okej, okay, dhe... keni nisur emrimet? Po, do më thënë jemi në kontakt me aeroportin, me aeroportin e Vlorës. I thamë që jemi të disponueshëm për të ndihmuar me kriteret që duhen. Apo jo, rampa është ende. Dhe me programet e trajnimit. Ajo që është rëndësishme që të gjithë gjërat janë të lidhura bashkë. Pra prokurimi po bëhet, rekrutimi po bëhet, të gjithë aktorët që operojnë në aeroport po njihen hapësirat që kanë, me qëllim kalkulimin e stafit dhe buxhetit të kërkuara, al kontrolli po progres shumë mirë në sistemet që do vendosin, në burime njerëzore, në organizimin e hapësirës aerore, kështu që çdo gjë është në kohën e dur. Kuptohet që do organizohen pas procesit certifikimit nga ana e autoritetit aviacion civil. Shumë e rëndësishme kjo, megjithatë është e rëndësishme që të shndrojmë në kalendar pasi nuk do ishte mirë dhe në rastin e aviacionit civil ne e dim shumë mirë që kohët janë përcaktuara sepse janë të bazuara mbi të gjitha konventat, rregullore ndërkombëtare etj etj. Pra nuk është se bëjmë dot diçka që ta shtymë më shpejt. Kështu që duhet bërë në bazë të një kalendari e gjithë puna e gjithë procesit pa lëvizur, që mos kemi pastaj ato ankthit të muajve të fundit që në aviacion ti dhe nuk kemi të gjuam dot, pasi ato janë kohët janë të vendosura. Shumë saktë. Ndërkohë që këtu do të kemi tre core biznese që i quajmë ne, apo jo? Pra tre sektor të aviacionit, të cilat disa edhe i kemi pasur më parë, por disa edhe nuk i kemi pasur fare. Siç është rasti për shembull i mirëmbajtjes avionit. Mirëmbajtja e avionit do të jetë një nga sektorët e rinj të industrisë së aviacionit që do të funksionojë në Shqipëri, kemi pasur disa kërkesa
shpesh herë edhe s'kemi qenë të përgatitur ne në atë kohë se kemi pasur ne më përpara për të operuar në këtë lloj sektori, po unë sot mendoj që jemi të gjithë gatshëm apo jo. Po po, domethënë është e vërtet, janë tre modele biznesi që ka aeroporti i Vlorës. Shërbimi normal për kundrejt avionëve dhe pasagjerëve, mbajtja e avionëve dhe kargo. Por, mbi të gjitha këto, ne shikojmë lidhje edhe me disë programit në GAP, akademisë. Ne kemi shuar edhe një program për sigurimin e burimin njërzore të që të ndrueshme në aviacionin civil, në programin profesionistë e sërnesër të aviacionit, i cili kërkon infrastruktura aeroportuale për trajnive, që Vlorën ne shikojmë potencialisht shumë të mirë për të akomoduar dhe realizuar objektivat tona në lidhje me sigurimin e burimeve njerëzore të së ardhmes. Këtu duket më mirë, do të them këtu kemi një pamje të qartë kantierit për gjitha ato pjesë të cilat ne folëm. Pra këtu jemi në qendrim. Është pra, taxiway edhe pista janë të gjitha bashkë. Po shikohet kjo është 22%, prandaj çfarë bëjmë ne çdo muaj shikojmë grafikun e punimeve. Muajin e kaluar pamë që këtu ishte 22%. Burime njëzore shumë këtu, dhe po të shikosh mesatarja është njësoj. Dhe overall, në përgjithsi, dhe të ashtë kemë realizuar 21-22% të punimit të totalit të aeroport. Shumë. Dhe si shtemë, kemi realizuar pjesën më të rëndësishme për atyre punimeve, dhe me thënë, mua që ngelem për të mbaruar pjesën konstruktive, me të vërtet janë 7, por ama janë pjesët përmbyllëse të gjitha fazave që kanë qenë shumë vështira. Dhe si këtu ne jemi edhe në minus 2 nga niveli i detit, dhe një pjesë shumë e rëndësishme për të zgjidhur ka qenë dhe drenimi i gjithë. Jo i vetëm i pistës, po i gjithë aeroportit, diçka që është në proces i mbyllur, apo jo se është edhe perimetri i rrethimit. Deri tash 45 kilometra për çark aeroportit janë drenzhuar, pa janë futur, janë zgjidhur problemet e rëndësishme të mospërmbytjes së aeroportit. Shkëlqyer. Tani për sa i përket akademisë, ku parashikohet akademia që të ketë vendodhjen e saj brenda në perimetrin e aeroportit? Akademia duhet të ketë akses në pistë. Pra, janë dy sepse ata bëjnë on-job training. Janë dy momente, godina e trajnimeve, që është një kërkesë për klasë, e zakonisht zhvillohet afër aeroportit, por sigurisht do të kesh akses në zonën e aeroportit për të kryer fluturimet trajnuese të pilotëve të rinj. Kështu që pa diskutim që akademia do bashkohet vetë afër një aeroporti. Tirana është një aeroport i ngarkuar, Vlora është një aeroport me kapacitete, mund të jetë Gjirokastra, mund të jetë kuksi, mund të jetë kushdo për të siguruar networkun. Për vendosjen e akademisë. Për vendosjen e akademisë. Po kuptohet që janë shumë faktorë për ta vendosur. Është popullsia, aksesi në qendër, domethënë janë shumë faktorë që konsiderohet kur ti përcakton. Ne mund të vendosim së bashku me partnerët pra anglisë që kemi. Okej, po nga ana tjetër unë do preferoja dhe kemi thënë disa herë do preferoja që një pjesë e sektorëve të ri që do të kenë akses pra në aviacionin civil shqiptar, do të preferonim që të kishim në aeroportin e Vlorës edhe për shkak komoditetit që jep zona, për sipërfaqen që ky koncesion ka në dispozicion. Në rastin e Tiranës, ne sot operojmë në kushte shumë të mira për sa i përket cilësisë, por nga ana tjetër ne dimë shumë mirë që na është dashur që të jemi inventor, kreativ. Se si duhet zgjidhet problemi i vendit atje. Pra, lokacioni ka filluar që të jetë pak për atë aeroport kaq të madh. Kështu që është shumë e rëndësishme që këto sektor të ri testohen në Vlorë, siç është rasti i mirëmbajtjes së avionëve, apo siç është rasti i një kargo që do të shpëtojë gjithë Republikën e Shqipërisë, pa dhe jetë një kargo e mirë fill për të shpërndar apo për të sjellë mallra nga kudo në botë. Ndërkohë që dhe akademia kërkon që të ketë, si shtam, pra për trajnimet në vendin e punës, që ne ndryshe i quajmë në aviacion on job training, do jetë se zbërë e lidhur me një nga aeroportet. Dhe këtu aeroport e ka komoditetin për të pasur akademin këtu. Dhe për të të drejtën, me gjithë ndërlidhja në infrastrukturore që ne sot kemi, nuk ka më asë një loj problematike që ti tjetosh në Tiranë dhe të vish në shkollë në Vlorë për një orë i gjysëm, dhe të kthehesh sërish në Tiranë apo të qëndrosh 5 ditë këtu dhe të kthehesh në fundjavë. Kështu që për ne është e rëndësishme që të definojmë se ku do të ndodhet akademia, duke qenë se do të përgatitemi që në këtë vit kemi edhe kurrikulën gati apo jo. Godina, pjesa e tokës mbas godinës artikse është pjesa ku do vendoset zonat e mirëmbajtjes avionit, që do shoqërohet deri me një vendçëndrim për avionët për mirëmbajtje. Pra po të shikoni, aeroporti është shumë i planizuar në detaje. E vërtet është kjo. Dhe kjo është i jep gjithgjatësi dhe qëndrueshmëri aeroporti që është shumë e rëndësishme në aviacionin civil. Edhe fazat apo jo? Edhe fazat janë të definuara se çfarë do ndodhi në secilën fazë, pasi një
le themi një njësi kaq e madhe. Njësi kaq e madhe e aviacionit civil, ku ka disa komponente brenda, nuk ndërtohet e gjitha që në fazën e parë. Ashtu siç është dhe e planizuar në studimin e fizibilitetit, ka disa faza për të avancuar me të gjithë procesin e ndërtimit të aeroportit deri në le të themi realizimin final të të gjithë volumeve dhe skopit punës që ky aeroport do të ketë. Për këtë arsye, edhe ne jemi të përgatitur si pas një kalendari dhe fazave që do hedhim hapat një nga një, po për fazën e parë, e cila do tjetë faza e hapjes për ato operimeve dhe e nisjes të disa nga sektorve, ne jemi plotësisht gati, apo jo, dhe me thënë jemi në kalendari. Mund do të thëhet diçka, në fakt po e them për herë të parë, kur ne nisëm punon në organizimin e aeroportit, kjo aeroport fazën e parë kishtë të akomendonit dhe 365 pasagjerë. Po në fakt, projekti është rritur. Pse? Sepse rritja e aviacionit na ka detyruar ne që të kthehemi mbrapa të gjithë projekteve për t'i bërë up to date. Ne për të thënë drejtën, Maxi, që nga fillimi kemi shënë qarë që ky vit i parë këtu. Kemi punuar bashkë atë projekt. Do ishte mbi 1 milion, megjithatë sigurisht që kemi qenë shumë kujdesshëm me të gjithë parametrat dhe tre skenarët pra që ka çdo studim fizibiliteti dhe ne e dim shumë mirë që 365.000 pasagjerët do të arrijen në muajt e parë të operimit të aeroporti, jo në vitin e parë. Do ne parashikojmë që ky aeroport, pak aviacion civil, parashikon që ky aeroport në vitin e parë të operimit do jetë midis 1.2 dhe 1.5 milion pasagjerë. Po është parashikim. Patjetër, dhe parashikimet tona bin gjithmonë jashtë kohët e fundit të aviacionit civil. Për mirë. Duhet të thënë që vjen për mirë jashtë, siç ishte rasti i Tiranës, pra, ku ne planifikonin 5 milion pasagjerë etj. Dhe patëm 7.2 vitin e kaluar, presim 9.6 këtë vit. Kështu që parashikimet tona edhe me aeroportin e Vlorës, unë jam e sigurt që do të bien jashtë, por nga ana tjetër, rëndësi ka që ne dorëzojmë në kohën e durë dhe sipas gjitha parametrave që në rastin e aviacionit civil nuk kemi ku lëvizim fare, pse janë kritere ndërkombëtare që kërkohen. Ta është koordinuar shumë mirë në përgjithësi aeroporti, është koordinuar shumë mirë dhe unë do të falenderoj operatorin e aeroportit, edhe ndërtuesin sepse në çdo moment operatori i aeroportit është aktiv, pra flasim për menion apo jo. Po, pra prandaj tash menioni është aktiv, pse është shumë e rëndësishme ta themi këtë, pse është e rëndësishme sepse gjatë kohës së një ndërtimit të një aeroporti, impakti që mund t'jap operatori për sa i përket flow-t që ne themi pra lëvizjes është decisiv. Sado i mirë të jetë projekti detajuar, pa praninë e atij që do ta operojë pra subjektit operues është gjithmonë i vështirë realizimi. Kështu që fakti që ju e keni prezent aeroportin e Mirnjohut që do jetë edhe operuesi i aeroportit dhe ky është një fakt shumë i rëndësishëm për Shqipërinë, duke pasur parasysh se është një nga operatorët më të fuqishëm të tregut evropian dhe si rjedhoi do të jetë nxitës dhe motivues për të gjitha kompanitë aerore që do fillojnë të fluturojnë nga Vlora. Kështu që fakti që e keni është shumë i rëndësishëm. Çfarë po bën në këtë moment operatori? Si fuqi nga angazhuar? Si kemi funksionuar? Kemi funksionuar që pasi Mabeteksi bënte projektin, projekti rishikohej nga aeroporti i Mirnjohut për të siguruar që plotësohen gjithë kërkesat operacionale dhe aty ku projekti kishte paqartësi ose vështirësi në implementim, kontaktohet autoriteti aviacion civil. Dhe çdo gjë, unë mendoj që procesi i ndikimit është i vështirë, është kompleks, por ka nisur faktikisht që ditën e parë kur ka filluar ndërtimi i aeroportit. Për shkak të koordinimit që kemi pas gjithë aktorët së bashku. Shumë e qartë, nga ana tjetër duhet të thënë që e gjithë trupa e aviacionit civil në Republikën e Shqipërisë, duke nisur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, autoriteti aviacionit civil, Alt Control, pra navigimi aeror, apo edhe trupat të tjera mbështetëse, jemi që të gjitha trupat përgatitura, trupa që kemi marrëdhënie të shkëlqyera si me institucionet e Bashkimit Evropian kompetente për aviacionin civil, ashtu dhe me ato ndërkombëtare. Kemi me të vërtet në radhët tona ekspert të mirë të fushës, të cilët e njohin tashmë procesin, kemi bërë një test me procesin e aeroportit të Kuksit dhe ja kemi dalë në hafatë dhe në kohë, kështu që tashmë edhe skuadra tona janë skuadra me eksperiencë, me kontakte shumë të mira me partnerët ndërkombëtar dhe nga ana tjetër kanë kaluar dhe një test fuqishëm që ka qenë ai i certifikimit të Kuksit. Kështu që tashmë le të themi kjo nuk është një provë. Ky është një sukses i garantuar, mjafton që ne të qëndrojmë afateve dhe ndaj insistoj të pjesa e afateve.
Së fundë punime të pejtë që me rritëm shumë të lartë, dhe shikoni vetë, dhe më thënë... Ajo që ka rëndësi është rezultati. Janë afatet dhe data që ne duhet të jemi të përpikt. Pasi prej kohësh, qeveria shqiptare tash më është angazhuar jo thjesht për të dhënë produkte, vepra të një cilësie të lartë, të një cilësie europiane, por nga ana tjetër dhe në afate kohore, ashtu si që kanë qënë kur më parë. Shumë falem derit për sot dhe do që jemi kanë tjeret e tjera.